agrarambientaliste dhe forumi i gruas së Partisë Agrarambientaliste ka menduar që të motivoj nxënësit më të mirë të kësaj shkolle me dhurata simbolike. Së pari kemi menduar për kopshtin e tyre të bukur t'i dhurojmë këto lule për ta pasuruar dhe për të kultivuar te ta ndjenjë më shumë ndjenjën për një mjetis më të bukur. Dhe nxënës më të mirë që ka pasion pikturën dhe do të lutesha të fuksonte pikturën që ka mjetisin dhe një panoram kaq të bukur, kemi menduar t'i dhurojmë një set shumë të praktik për të pikturuar dhe shprehur pasionin e saj. Nga përfaqësuesi i departamentit të rinisë dhe sporteve, nxënësit më të mirë të kësaj shkolle i dhurohet nga topi origjinali kombëtares tonë nga Federata Shqiptare e Futbollit. Ftoj përfaqësuesin e rinisë dhe të sporteve dhe nxënësin më të mirë që të marrë dhuratën dhe besoj se është krenar. Edhe çantën që le ta. Jo pa qëllim, Partia Agrare Ambientaliste zgjodhi pikërisht këtë institucion që mban emrin e patriotit madh të Tiranës Hafiz Ibrahim Dalliu për të dhënë në mënyrë simbolike një veshje të plotë për nxënësin më të mirë, duke dashur të stimulojë në një farë mënyre mbarvajtjen në mësime dhe njëkohësisht për të dhënë një mesazh social shumë kuptim plot, që institucionet e këtij shteti të gjitha nivelet duhet të kthejnë syt tek kategoritë e veçanta të fëmijëve, të cilat ne sot në këtë shkollë i gjejmë të trajtuar më së miri.